Gropa dhe balt pa fund. Kjo është situata e krijuar në aksin rrugor po Gradeclin. Edhe pse punimet në këtë aks kanë mbi 3 vjet që kanë nisur, ende nuk kanë përfunduar dhe nuk dihet se kur do të përfundojnë. Siç shihet edhe nga pamja, segmenti rrugor në Gurë të Kuq është tepër i vështirë për tu kaluar, pasi gropa të mëdha por edhe balta e vështirësojnë më tepër situatën. Për drejtuesit e automjeteve, ky aks rrugor është kthyer në një maks të vërtet për ta, pasi ju duhet mbi një orë udhëtim vetëm te kjo rrugë, ndërsa automjetet e tyre janë shkatëruar plotësisht. Për automjetin për çdo rrugë 20-30.000 lekë dëm. Pa naftë. Sigur e ka nisë të 2 vjetë tjere kështu të shkojnë. Vetëm e kja në shnalli rruga, lek dojnë bëllë, e ima si. Pa kujmë takë se bujnë të na, kujmë të në prej bëshat i shkote se vim në të korshme me punu, rrugë pakëtën, banë rrugë pakëtën. Mirë më përpunohet, kështë. Gropa, balë, ku do, sa të duesh? Sa është kjo për ato mjetin? Duhet mendojmë se do rregullohet. Punimet në aksin rrugor po Gradeclin kanë nisur punimet në muajin qershor të vitit 2011, ndërsa fati i përfundimit parashikohej në muajin qershor të këtij viti. Zvarritja dhe punimet me ritme të ngadalte kanë shkaktuar jo pak probleme tek drejtuesit e automjeteve, të cilët marrin në supe koston më të madhe për sa i përket vonesës së punimeve tek ky aks rrugor.